S'e di, kum harru i proni hon. Hajde Avdi. Psikologu. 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 Të nga tjetër, bajtë. Të në tjetër. Kush s'e don, s'e don. Se qa bota? Sot e kurosa me pegëll shallën një në non, e lash pegëllën tok. E rrotllova shallën, grrr, telefoni. E kapa e trusha tastin, alo, grrr, bëjke alo telefoni e kisha pas kap pegëllën. Më shtoj kryt një minut më bëjke avlli pegëllës, grrr. Grrr, telefoni, apet e lëshova pegëllën e kapa telefonin, tha, alo, Avdi psikologu jam që ke dosht me bo termin, cilën ditë ta po don me bo termin, a çfarë ditë me çfarë cilën ditë, Sot tash po du me bo terminin se më shashtrisi harresa. Hajde tha mas gjysë ore në spital, ditën e mirë kalofsh mirë, ja nisa me hekuros shallën, kër pesha, më kishin pas harxhit impulsat. E nola telefonin zhdryp, pa poshtë bike shime kokrriz. Pe priti një taksi, një qik, pej një farë shitorës, më tha, o, tifoz, hajde mrena, tha, se o tu ra shi. Thash, oj, trullavic, po t'ja jep të po që edhe jashtë tu ra shi. Erdh taksi, thash, po më çon dej te spitali. Tha, po ti s'ku ke rast urgjent me të çu me ndihmë të shpejt. E kisha pas nal kerrin e ambulantës. E ti ndeka, dhe lëna, tina, Për, qysh e thomë kitë llafin që du me thonë për hajgare se arrëve? Për kërka kanat. Të Dhe që s'pas na faju që e harroj se për një me llafi gotë. S'pi bje shkurt me thonë për kërk. Qysh? Kërk. A pas ma këti ka. E valë mi thash atina shoferit kerrit ambulantës për kërk që pe i thuhet ti, thash atë vi me ty dej te spitali. Po më tha hy për mas, shkova pishty dyrt e kerrit së qesin, pi tham për pasqyrës, hajde se dyrt më shel, ku ka... Jo, tha nuk janë mshel, po je tu shty ngrej. Në rregull? Ngreja dyrt, hina u nis kerri, si u nis bani diçka, kau! I shty ke dyrë dikush, thash, mos e shty ngrej se qelo, hini njoni me tesha Kap, po më këshyrë, po më vetë, pej shkafit të anë kënti. Thash, më falë, shka më vete se harrova. Hiq, s'foli. E ti thash, për ku je nis? Tha unë jam nis në ordinancën e psikologut. Njerë keshtu i thonë edhe unë, po më erdhi nati me i thonë që më bo për psikolog. E, ke, masa nej për me nxjerr llafi, thash, ku bi bembe kjo zyra e psikologut? Thanë, kat parë dhoma numër 3. Thash, ha? Mas një 10 minuta, pi thom a gja po të kujtohet, që të veta për dugajën e psikologut. Tha, po menon për zyrën. Je, je, thash, humor zyra Fete Gashi. Për ordinancën e psikologut. Po tha, po. E thash, po të kujtohet që më thonë në katin e parë dhoma numër 3. Po, po, dhe po, thash, ka? Thash, jo, kurgjo veç i harrova pak ma herët, thash, të më falemderit. U nal kerri ambulantës, zhdrypi kë. Unë e të përcjell thënë për me, mos me huq dhomën numër 3. Po shkon ky me hi në spital, i pronin kejt të përshëndetshin, me motra, me gardiona, më dhem tash ky ku ka, ky ku ka pacienti më qëm. Hinja në spital, hina edhe une. E, kë kesh të thonë, hina në teatr. I shkon të lytë shfaqja Romeo e Julieta, o s'marrsha vesh këtë në herë për kësi shfaqje, skena e dashnis. Romeo, her ju afrojke asaj Julietës, ja thike do llafe, ju largojke, ja nisi me më nervozu. Ju afrojke, ja thike do llafe, u largojke dikur plasa, u qova me dalë tash, ja, pa thash në gjithë jam mos më tani në hamam tem të shtë ka Me kja interesant për shka kesh të thonë. Të hinë në ordinancë. Po, hinë në spital u mastina. I prani hitë hinin kat parë, po shkon shkallëve në kat dytë. Thash tani mbeta vetëm. Sa shpirt robe sa i humur jam. Shkova në dhomën numër 3 në kat parë që e la derën tha nxjerre. Thash më fal zotni kënë me nxjerr. E ka çu kryt për pjeta te Avdia. Po tha ty të kom bo synet më njëherë. Kisha pasi të xherrahi. Bata shok xherrah, ordinanca e psikologut ku, tha, kat dytë dhoma numër 3, thash, faleminderit, thash, me çel derën, thash, a me ngre, a me shty, ngre, të shty derën, një djalë, një fmi po vjen me u bo synet. Thash nga mogjës, që të thot doktori qyre minin tavan, mos i beso se për kërkë ka. Hajt tash ishalla me kollajllëk. Të e mshel derën e kisha pas harru komën mrena për pak me zonë me sakatu. Shkova në kat dytë dhoma numër 3, si hina ku shkon me më qillu qaj prëni qaj pacientin kerr të ambulancës. Thash më pas ka bo zoti hije. Thash ku doktori? Tha unë jam psikologu. E qysh thash ti psikolog, pse më tho thash që ordinancën e ki n'kat parë dhoma numër 3? Tha harrova i prënje hom. Kërë më tha harrova i prënje hom, tha pse s'po shkon te psikologu? Tha ja, se unë vetë jam psikolog, ja thash ti po dashke me shku te psikologu, tha ja te psikologu. Psikologu. Psik.